Koha do ju mësoj se nuk keni rrugë tjetër. Do i kujtoni këto, por do t'jetë tepër vonë. Ne tani dhe me shtetin shqiptar kemi marrëdhënie shumë të mira, s'do jeni më mbështetje. Gënjeheni, Shqipëria është gjithmonë me ne. Prej këtu ne nuk ikim për pa vdek të gjithë. Nuk presim dëshirat tona t'i plotsoni ju. Egërsia dhe dhelpëria juaj nuk nje kufi. Paqja juaj do t'jetë për ne litar në fyt. Kështu po vritni popullin tuaj që do paqen ai do të dënoj për të. Se kemi gjakun ujë. Urçi burra, urçi. Pazem galicës du të fillonin bisedimet. Një lloj do të ishte edhe me avze. Ajo e bëra këtë gabimun tani me këta sumer ka vesh njeri, zdin që është politika si harbut sillen. Qenë kemi harbut, e? More që ti bëj se kemi një zakon të fortë se pa shabukën. Zonjë, me gjithë se su muarën vesh, kini mirësin të më siguroni këthimin. Nuk të prek, kur shjo. Për cilëni. Du një tjetër. Falin se u vonova. Njerëzit e shquar vënohen për vinë. Shkaktar për vonesën janë gjandarët uj. Si ka mundësi kjo? Ju si duket i pas keni zbrazur gjithë fishekët. Por sa rritëm gjë, tani që erdhët ju... Ato që tanë shokët e mi, janë edhe fjalët e mia. Jeri tash ka fol vetëm shota. Ja, folëm gjithë, jo vetëm ajo. Mirë. I thuaj Krajlit se ne shqiptarët nuk dim të vrasim prapa shpine. Nuk duam vetëm një drenis të lirë, po të gjithë Kosovën. Si urdhëron, zoti Azem. Doja përcjell me bestikëri. Po flisi, more shok. Unë nuk erdhe të marr fjalët nga goja. Mos jeni grindur. Gjakftotësia humbica. Na quajti harbutër. Në të shpik nuk u morët vesh. Në të gjithë o Azem. Gjak në zetë. Po, duhet gjaktofësia që të mos në thoni gjak në zetë. Ky e humbi gjaktofësin i pari. Ska gjë, të regoj harbutërin e vetë. Fol, po dëgjoj. Zoti Azem Galica, Krajli ju respekton dhe sa ju me... Ato drudo. Edhe me ju s'po merreni veshën. Le që e humba çdo shpresë kurse ju shoh gjakftote pa interes. Si? S'po ju pëlqen as gjaktofësia? More, kjo puna juj nuk merret vesh, e dridhni bishtin si ajo bushtra e keqe. Apo jo, miq? Nesa mëzi. Largohemi, po zemërimi Krajlit do bjerën mbi ju 2 fish. 10 fish, zemërimi ynë kundër Krajlit. Atje, çka kështu që nuk e sin. Hajde më loke. Hajde. E fort. Hajde. Hajde me gajret më loke. Hajde. Hajde më motor, hajde. Ajkun. Hajde më trimnesh. Hajde loke. Rosh më shqik. As në kone ma gjarpashës kjo s'ka bërë vaki. Zemrën e fort, loke. Hajde. Më shok na e gjidur në këtë ditë zezë. Kur s'do të harroj, më i bi. Me gajret më loke. Po që keni kështu me loke? Që është gjithë kjo gjë me ky vaj? Të gjithë pan të merë më sy. Hajdo loke, zemën gur. Mallkuar qof shokrajl. Gur e shkëm për këtyre bjeshkve raftë mbi ty si hak. Për këto depa që na i lebo. O loke. Si mundet të bëj njeri u kështu obi? O loke, po mos ja bëni qefin armikut. A i këtë do që nejt në ambulloj vaj e gjëma. Do të marrim hak për këto djepa, për të gjithë djepat e Kosovës e dhe Drenicës. Hajde motra, ngrejeni kokën, bëuni burnesha, zërëni se ishin luftëtar të qetave tona e u vran duke luftuar me armikun thikëm thik. Ajkun, po ndimoj ato gratë atje, çkan kështu që nuk pushon. Ku po shkojnë mo gra?
Po marim borqet në krah e po shkojmë në malë. O të merë, o kopi që rembi ne, pa i patur kujt faj o bi, në tokën ton, në vatanin ton, në të drejtën ton. Po, Loke, në tokën ton që ne nuk do t'u alshojmë kur. Po prap do t'kthehemi të kulla të Loke, e do t'i bëjmë treja flak, me kulmet ngrehur sërisht. Mbahën jo pisnike, bani qka po ju thot shota. Edhe azemit ju do të shkulla për të tretën herë, pa ja nëna azemit po mbatë burnesh. Hajdo. E të t'lumë të goja me jajku. Motor, as po në një? Cymë.